Shoqata paraplegjikëve dhe tetraplegjikëve në Malsinë e Madhe ndodhet në momente të vështira. Shpëtimi Rrihnaj, antari i shoqatës së invalidëve në Malsinë e Madhe, shpreh se nuk kanë asnjë lloj mbështetje, edhe pse kanë një sër problemesh. Rrihnaj, një pjesë kryesore të kësaj situate të vështirë në cilën ndodhen, ja faturon Bashkisë Malsi e Madhe. Bashkia Malsinë e Madhe nuk e di se si kanë në bankë neglizhencë. Paraplegjikët Malsinë e Madhe nuk kanë kush pallojë drejtë. As kanë një zyre, as kanë një nim, as kanë një karros, as kanë një ven parking. Duke pasi bashkia Malsinë e Madhe ka policie bashkiake, ata po thuj se kjo është fenomen më, as se ka problem hiç pra punë me hjek, me largua karrocën, a makinen, a me largu diçka tjetër. Shoqata invalidëve në Malsinë e Madhe shprehet rrinaj për shkak të kësaj mungese vëmendje totale të kryetarit të bashkisë atje Tonin Marinaj, do t'i bojkotoj zgjedhjet vendore të 14 majit. Malsinë e Madhe ka me të pothuaj se venimra qysh se ka ardhur Tonin Marina në këtë venitu. Por normal se duhet të shërbim më shumë se tjerëve, normal se kjo se një gjën Tonin Marina, që Tonin Marina ka rashpata dikur, kurse sëtë dëmëdhën ty as sëmë përbuz, as telefonata, as këna zyre, as këna nima, se kujtë qojnë, e kujtë nështën, ata dinë ata. Invalid, para dhe të tërpegjik Malsinë e Madhe, si janë 105 vetë, ashtë tërpit mëllit zëtë, me i thanë kujna, si me dalë protest. Ku ka me dalë protest ata? Në këtë menos, si ashtë. Edhe në vota, une do të ishtë gjerë e dëmëdhën të gjithë prindet e tyne, që ne do të buketojmë edhe botimet, mos për dalë në vota. Shoqata paraplegjikëve dhe tetraplegjikëve në Malsinë e Madhe, prej kohësh ndodhe një situatë të vështirë, pavarësisht se disa herë kanë kërkuar një zgjidhje të disa shqetësimeve që kanë, ende nuk ja kanë arritur një gjë të tillë.